Rozafa, kalaja që u ngrit mbi dashurinë e një nëne. Në veriun e Shqipërisë, mbi lumin buna, ngrihet madhështore kalaja e Shkodrës, një monument që ruan në gurët e saj, një histori aq të dhimbshme, sa edhe hynore. Kjo është legjenda e Rozafës, një rrëfim që ka kaluar brez pas brezi, duke simbolizuar flijimin, dashurinë dhe qëndrueshmërinë e shpirtit njerëzor. Thuhet se dikur, 3 vëllezër nisën të ndërtonin kalan për të mbrojtur qytetin e tyre. Ditën punonin me mund, por natën muret që ngrinin rrëzoheshin vetvetiu. Të dëshpëruar, ata kërkuan ndihmën e një plaku të urtë, i cili u tha se ndërtimi nuk do të qëndronte pa një flijim njerëzor. Duhet të muroset e gjallë gruaja që nesër do t'u sjell e para bukën. Vëllezërit u betuan të mos i tregonin grave të tyre, për këtë mallkim, që fati ta zgjidhte vetë cilën do të prekte. Por 2 vëllezërit më të mëdhenj nuk i mbajtën fjalët dhe lajmëruan gratë e tyre. Vetëm më i vogli, që quhej Gjeto, ruajti besën. Të nesërmen, e para që solli bukën ishte Rozafa, gruaja e Gjetos. Kur mori vesh fatin e saj, nuk kundërshtoi. Me një qetësi që vetëm nënat mund ta kenë, pranoi të muroset, por me një kërkesë prekse. Lëreni gjirin, dorën dhe syrin e djath jashtë murit, që të mund të shoj djalin tim, ta përkthell ta ushqej. Kështu, Rozafa u muros në murin e kalas, dhe me qumështin e saj u bekuan themelet e Shkodrës. Edhe sot, banorët tregojnë se një njollë bardhë që rrjedh nga muri i kalas është qumështi i Rozafës, që spushon kurrë së ushqyeri dashurinë dhe kujtesën e popullit shqiptar. Kështjella që dikur nuk mund të qëndronte në këmbë, u ngrit përjetësisht mbi flijimin e një nëne. Në çdo gur të kalasë së Shkodrës ron ende zëri i Rozafës, një kujtesë se dashuria. Besa dhe sakrifika janë themelet më të forta që mund të mbajnë në këmbë një kombë. Kjo